Administrata rajonale e zonave të mbrojtura ka organizuar një takim informativ dhe njohës në kuadrin e ditës botërore të rangersave, një aktivitet i tillë që kishte për qëllim evidentimin e punës së rojeve të mjedisit, si dhe kthimin e vëmendjes tek i gjithë peizazhi dhe vlerat e Pogradecit, që nuk janë vetëm në buzë të liçenit, por në të gjithë zonën. Një gjë të tillë ka bërë me dije specialisti i menaxhimit të administratës së zonave të mbrojtura, Gani Bego. Ne jemi përfaqësues të administratës rajonale të zonave të mbrojtura Korç, që kemi varësi të drejtpërdrejtë nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura. Sot në kuadër të ditës botërore të rangersave ose të rojeve mjedisore, ne këtu në qendrën e informacionit ose siç ngjen ndryshe Greenhouse në Drilon, po bëjmë promovimin e vlerave natyrore, kulturore, të peizazhit të mbrojtur ujor tokësor të Pogradecit për pushusit. Pasi, peizazhi nuk është vetëm liçeni dhe turizmi nuk duhet të fokusuar vetëm në liçeni. Pasi pellgu i mbledhës ka dhe vlera të spikatura natyrore, siç janë monumentet e natyrës, gjithsej në peizazh kemi 7 monumente natyre dhe 7 monumente kulture. Pra, turistët duhet të fokusohen dhe jashtë liçenit, jo vetëm në liçen. Takimi është zhvilluar në Drilon, pikërisht në zyra e informacionit Green Center, ku është dhënë një mesazh për të gjithë turistët dhe vizitorët e interesuar për pasuritë e ndryshme të mbrojtura të Pogradecit.